Jo, valjda zvijezi moj tešnji, zvijezi. Admas. Vaga me mat, vaga sa hile, ha? Šta, šta, Admas, ovako. Admas, ovako. Bravo. Hade se moji. Hade pa ono. Hade, hajde on. Hajde on. Hajde on. Hajde on. Hajde on. Hajde on. Teri po šrampa. Van! Ka sile një za kilo. A e një mirë atë? Vrët, vrët, vrët. Vrët, dhe unë s'ka një, e bërë. Kur? Kur e shë vinë? Kur e shë vinë? 5.20, po? 5.20. A, 5.20. Ja ta ku t'i gojmë gjypit, ja. A, me si Tomasa? Jo, a të si si përpoha, mi e ti. A te e si përpoha, e përpoha. Bo, përse, me s'ko pak përmas më baron vijqe, te. A me e që din? Jo, jo, e që din këtonë. Bol, bol! Nen du dok da, dobi. Gol, gol.